Jemi në studio, jemi rikthyer. Ndoshe mirë momentalisht. Po, momentalisht me një gjendje gripale që po na lëshon, Jemi në ditët e riku perimit. Ose po na ka bërë. Ose disa tjerë po i kap. Dhe edhe vetë mjekët e kanë pasur të pamundur ta shmangin këtë periudhë, sepse me të vërtetë ka shpalosur viroza sheshit dhe janë gjithandaj njerëzit duke u ankuar, sepse thonë që kemi një rënje imuniteti, kemi një bllokim të rrugëve të frymarrjes, kemi një kol, gjitha këto simptoma dhe gjithë këtë, le të themi, në mënyrë viralitetit të virozës stinore, nëse është stinore, gjithmonë duket më shumë si një njoftor. Na i thot epidemiologu Artan Simaku, që me të vërtetë do t'i themi një herë të shkuara doktor, shërim të shpejt. Mirëmëngjes të shkuara. Mirëmëngjes doktor. Faleminderit. Ke filluar ta marrësh veten se kemi qenë prej ditësh në kontakte dhe je me virozë, kështu që prandaj jemi detyruar që dhe intervistën sot ta bëjmë në Skype. Je më mirë. Atëherë, me kënaqësi po vija në studio, po siç e thatë ju, e rezervojmë për një herë tjetër. Atëherë, çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh? Jemi në një situatë të zakonshme për stinën. Pra, çdo gjë është normale e zakonshme dhe e pritshme për stinën. Okej. Okay. Siç dihet, gripi qarkullon në stinën e ftohtë. Pra, nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, stina e gripit është për hemisferën veriore, ku bën pjesë dhe Shqipëria, përcaktohet si fillimi i muajit tetor deri në mes të muajit maj. Nga eksperienca shumëvjeçare e qarkullimit të gripit në Shqipëri, piku i qarkullimit të gripit arrihet në fund të muajit janar dhe në fillim të muajit shkurt. Pra, jemi ende shumë larg, jemi në fillim të qarkullimit të gripit dhe virozave të tjera respiratore, po? Dhe trendi parashikohet si stan në rritje, nga java në javë për të arritur pikun në fund të muajt janar, fillim të muajt shkurt. Doktor, cilat janë disa... Në rënje, deri në muajt mars. Po? Cilat janë disa nga lojet e virozave që janë duke qarkulluar dhe me qëfar simptoma shoqërohen? Atëherë, kemi qarkullimin e gripit, kemi qarkullimin e Covidit, bashkë qarkullimin e Covidit, kemi qarkullimin e virusit respirator sincicial, i cili prek kryesisht moshat fëminore, dhe gjithashtu qarkullojnë dhe viroz të ashtu quajturat, virozat të tjera respiratore, të cilat qarkullojnë çdo vit në një nivel shumë të ulët se sa gripi, por prekin kryesisht moshën fëminore. Pra, për një përmbledhje, kemi qarkullim, kemi pra bashkë qarkullim të gripit, të Covidit, të virusit respirator sincicial dhe të virozave të tjera respirator. Sa ka shans një njeri që ta doktor, sa ka shans një njeri që të ketë dy ose tre nga këto viroza, ndërkohë bllokim, Covid? Pyetja juaj është shumë e rëndësishme. Kjo ndodh më shpesh tek fëmijët se sa tek të rriturit. Atëherë, çfarë ndodh me fëmijët? Nëse preket nga gripi ose nga virusi respirator sincicial ose nga Covidi, ulen forcat imunitare të organizmit dhe fëmia preket dhe nga një viroz tjetër respiratore, të cilat janë mund të jetë rinovirus, adenovirus, human metapneumovirus, virusi i parainfluencës dhe në një sër virozash të tjera respiratore. Dhe prandaj tek fëmijët ndonjëherë kjo, si që referoj nënat, së mundja zgjat shumë të tepër, mund të zgjasi dhe një muaj të tërë, ose nënat referojnë që sa po u shërua fëmija mori mjekimin, po, e kërri këtyre. Dhe kjo ndodhë kryesisht e fëmijët, të cilët, si që tash, me rënje e forcave imunitare, preken dhe nga një viroz tjetër respiratore. Dhe, për të referuar pyetjes tuaj, ka patur raste, ka raste që fëmijët preken nga 2 dhe nga 3 viroza respiratore njëkohësisht. Prandaj është periudha e sëmundjes zgjat më tepër tek fëmijët dhe periudha e shërimit. Po tek të rriturit, doktor? Është shumë e lartë, temperatura është shumë e lartë. Tek të rriturit, kjo ndodhë dhe tek të rriturit, po ndodhë më rrallë krahasuar me fëmijët. Sepse fëmijët janë më të prekshëm nga virozat respiratore. E drejt, e drejt. Temperatura, po thotë? Temperatura është e lartë gjatë virozave, doktora, po është më shumë kolle dhe rrufë, pra, si që jemi mësuar.
Po, atëherë, shenjat, pra, shenjat e gripit dhe të virozave të tjera respiratore, sepse janë pothuajse të njëjta, vetëm mjekët klinicistë, të cilët kanë eksperiencën e tyre, përveç testimit laboratorik kuptohet, po mjekët klinicistë janë në gjendje që të dallojnë nëse është një grip, është viroz respiratore apo është COVID. Atëherë, çfarë kanë të përbashkëta virozat respiratore? Po. Kanë kollën, temperaturën, skuqje lotim sysh, rritje hundësh, dhimbje muskujsh dhe një gjendje përgjithshme e përkeqësuar. Mirpo edhe brenda këtyre, pra virozat respiratore, si që thash, mjekët klinicistë bëjnë dallimin, sepse nëse është COVID, klinika është shumë e lehtë, krahasuar, sepse janë variantet e lehta të Omikronit, klinika shumë e lehtë, pak dhimbje fyti ose një koll të lehtë, dhe një temperaturë subfebrile, që është kalimtare, pra mund zgjasë 24 orë, maksimumit 48 orë. Dërsa, nëse fëmia ose i rritur është prekur nga gripi, temperatura është më e lartë, gjendja klinike është më e rënduar, pra të gjitha këto simptoma që tham janë shumë të shprehura, dhe sidomos tek fëmijët e vegjël, nëse janë të prekur nga virusi respirator sincicial, klinika është shumë më e shprehur se sa gripi tek këto fëmijë, dhe si thash, mjekët klinicistë janë në gjendje që të dallojnë bas të shënjave klinike dhe të rëndimit të situatës, nëse është grip apo është virus respirator sincicial, apo një virus tjetër respiratore. Doktor, të cilët kanë një klinikë të shprehur. Po, trajtimi është i njëjtë në të gjitha llojet e virozave që janë duke qarkulluar, duke nisur që në kushtet e shtëpisë, çajrat e ngrohtë dhe deri tek mjekimi me anë të mjekut. Atëherë, që ta fillojmë me në lidhje çfarë duhet të bëj pra nënat ose një i rritur i cili ka këto shenja. Atëherë, nëse po kryesisht flasim për fëmijët e vegjël sepse ata janë më të prekshëm. Atëherë, çfarë ndodh nëse një fëmijë ka temperaturë ose ka shenjat e gripit? Në rëndë të parë, pra qumë për fëmijët, qumë për të rriturit, gjë e parë që duhet bëhet është kontakti me mjekun e familjes. Po. Sepse është mjeku i familjes që vlerëson situatën, që në rëndë të parë mjek historikun e shëndetit të fëmijës apo të rriturit. Dhe është mjeku i familjes i cili vlerëson gjendjen dhe jep rekomandimet e duhura, pra jep mjekimin e duhur. Asnjëherë nuk duhet të shkojmë në farmaci, të paraqitemi për të marrë një medikament, të themi që kam këto shenja dhe mund të merrni një medikament dhe ta përdorni vetë pa rekomandimin e mjekut. Dhe ajo që është e rëndësishme, nëse fëmijët kanë temperaturë, nënat nuk duhet t'i çojnë në shkollë apo në kopësht. Po. Por duhet, pse është i rëndësishëm kontakti direkt me mjekun e familjes dhe marrja këshilla dhe rekomandimeve nga mjeku? Sepse, nëse mendojnë që kam një viroz, do kaloj, do marrë një medikament farmaci dhe do më kaloj, atëre, duke pritur që ne të bëhemi mirë, gjendja rëndohet dhe kërkohet të instalohen komplikacionet dhe mund të kërkohet shtrimi, pra, vizita në spital dhe shtrimi në spital. Pra, ndaj është i rëndësishëm direkt kontakt me mjeku. Janë shumë për të parandaluar zhvillimin e komplikacioneve. Dhe parandalimi është ai më i rëndësishëm. Patjetër, pa diskutim. Doktor, faleminderit shumë që ishte sot me ne. Po, po. Parandalohen, sepse tek fëmijët e vegjël, është shumë e lehtë nëse nuk trajtohen që fillim, instalohen komplikacionet të ndryshme, si që janë pneumonia, si që janë komplikacionet nga veshët, si që janë otitet, si që mund t'jene dhe format të tjera më të rënda, si që mund t'jene meningitet e tjerë. Prandaj shumë i rëndësishëm kontaktin mjeku. Dhe një gjë tjetër doja të foshka, vaksinimi i të gjithë personat të cilët bëjnë pjesë në grupet me risk, vaksinimi kryet falas, dhe qendrë shëndetësore të vendbanimit të gjithë individve. Pra, asnjëherë nuk është vënë për vaksinimin. Të gjithë personat që bëjnë pjesë në grupet me risk të populatës dhe nuk janë vaksinuar,
të paraqiten në qendrën shëndetësore të vendbanimit të tyre për të vaksinuar. Shumë, shumë interesante për të thënë dhe si informacion nga ana juaj. Faleminderit shumë, doktor. Faleminderit shumë, doktor. Dhe të urojmë gjithë të mirat. Faleminderit. Përshëndesim, pafshim. Qa është të premte? E premte. Për zotin, ma thonë ja, dhe ishë bukur, intensive, shumë intensive, shumë intensive. Pas nesër e diel, dhe ja fillon prapë, pas ta ja. Po, dhe vazhdojmë të jemi në djetor. Po pra, do në e thua shpak gjëgjëzën se i lamë edhe njërës dhe diti që nuk të falin fare për gjëgjëzën. Keni në mëndje, qëtu në djel keni ko? Ditë të shkruaj, po nuk le zonë dot. Me ndohën i mirë. Përgjigje një apres. Me post, në Instagram, Facebook, TikTok, ku doni juve. Nuk po japim opsione. Baba Gjyshi nuk funksionon akoma. Nga hëna e tutja, ai më sjell letrat në shtëpi. Mirë. Okay. Nuk po japim opsione se ne gjetëm. E pra. Hajde. Gjetët po. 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 Deri në tani. Po e lëm për njerëz, ta gjejmë edhe ata, se sigurisht që do gjejmë më të parë. Ah. Ua, them. Po. Bravo. Them. Lum. Fundjavë të bukur për gjithë ju. Ishte vërtet një javë kështu super e ngarkuar me super të ftuar, duhet të thënë kjo, por shë javë lehtë për të marrë atë energjinë e duhur, që këtë dy ditë të qetësojmë edhe ne, se rob zoti jemi, pa. Kemi qef. Do të vi me energji të reja për ju, të hënën. Të hënën. Pafshim. Kalofshi bukur. Javë të bukur. Ta.